Emri ti ka pushtuar vendet perëndimore dhe më gjerë. Jeton dhe vepron në Norvegji. Një jetë si doktor Erxhani, që shëron kancerin me gaz. Ai thot se mjekon me gaz dhe 2 apo 3 përbërës të tjerë, të gjitha rastet e kancerit, tumoret në tru, të gjitha llojet e kancereve të gjirit e mitrës. Ka studiuar këtë fushë në 5 gjuhë. Gazin e famshëm doktori edhe vetë përdor tash e 9 vite. Ai ka mjekuar mbi 1400 pacient vetëm me kancer e tumor, pa i përfshirë mira raste të tjera me diabet, leukemi akute, migren e veshka. Doktor Erxhan Muharremi, nga shtrati dializës, zgjoj pacientet për vetëm 5 muaj. Vlen të përmendet se doktor Erxhan Muharremi nuk ju merë njerëzve as edhe një cent, këtë e bën me dëshiren më të madhe. Por të dim se çka në të vërtet është gazi dhe pse duhet të përdorim. Gazi apo vaj i lambave, për ndryshe vaj guri, si derivat i cili përfitohet nga nafta, është substancë e cila po përdoret më shumë se 9 shekuj, me sukses shumë të madh në mjekësinë alternative për mjekimin e më shumë se 70% të sëmundjeve. Në këtë substancë gjenden të gjitha grupet e vitaminave, të gjitha mineralet, karbohidratet dhe fibrat që ekzistojnë. Gazi konsiderohet si ilaçi më i suksesshëm për trajtimin e të gjitha llojeve të sëmundjeve malinje, benigne, si edhe për mjekimin e leukemisë akute. Ky gaz përdoret jo vetëm për të pirë, edhe për lëryrjen e lëkurës për sëmundjet e ndryshme, me që rast kombinohet me vajin e ullirit ose vajin e farave të zeza, përdoret edhe si antibiotik dhe përforcues i imunitetit. Me një fjalë, ka spektër të gjerë të ndikimit si medikament për trajtimin e sëmundjeve. Gazi sot përdoret në spitalet ruse, gjermane, austriake e norvegjeze e vendet e tjera. Doktor Erxhan, a na tregon fillimisht se çka është mjekësia alternative me cilën ju merreni? Mjekësia alternative është një ndër mjekësitë më të vjetra të civilizimit. Do të thotë qysh nga kohët e para, mos me thënë tash koha e gurit, çdo njeri që ka pas ndonjë smundje, ndonjë dhimbje, ndonjë shqetësim, ka kërkuar ndonjë metodë që me ia lehtësu dhimbjet. Në atë kohë, normal që asnjë mjekësi nuk ka qenë në nivel, por kanë kërku çfarë do metode, metodë ndoshta vendosin e dorës, kohë për shkak të përdhimjet kokës, nëse ka pas ndonjë dhimbje në trup, e ka vendosur dorën. Ndoshta dhe keni ndëgju prej gjysheve tona, gjyshes që t'jen dorën valë se ku i dhenë kryt, shumë me vend. Pse? Edhe, po, dora njeri jutë, rezaton energji, një energji e gjallë. Kështu që gjdo trup i gjallë rezaton, faktikisht një jep energji edhe merë energji. Pra te edhe ka mundësi edhe që shka ndohë në realitet, fëmiju, kush do, një antar i familjes, e ka që dorën në kokë, për 2 minuta ka ardhë deri te lehtësimi i dhimbjeve. Edhe ka mbet si tradit që një prekje me dorë, për 2 minuta, 1 minuta, 2 minuta, një ka lehtësu dhimbjen. Do thotë edhe njerëzit mandej kanë fillu me kërku edhe ndonjë bari, zakonisht fitoterapia, apo terapia që miret me përdorimin e barnave, luleve, farave, fletave të ndryshme, rranjve të ndryshme, bazo do thot e ka emrin fitoterapi dhe kjo është një metod nga më të parët e mjekësis alternative. Për pas fitoterapis, me siguri keni dëgju edhe për akupunkturën, është një disiplin apo një deg e veçant e mjekësis alternative kineze, ku kinezët ma të përse 5.000 vite e përdorin këtë metod për mjekim për lehtësimin e dhimbjeve. Fillimisht ka fillu me akupresur me shtypjen e vendeve të caktuara, pikave të caktuara në trupin e njeriu. Pastaj me termopunktur. I kanë marrë ndonjë si kokrat qiriu dhe i kanë vendosur në vende të caktuara në trup dhe ka ardhur deri te lehtësimi i dhimbjeve. Mandi ka ardhur akupunktura do thotë me gjyrpana. Me sigurisht keni pa gjyrpanat. Gjyrpanat e kanë një traditë dukon prafërsisht 3000 vite. Dhe kinezët janë të parë në botë të cilët i kanë zbulu dhe i kanë gjetë pikat e akupunkturës në trupin e njeriut. Çdo njeri në vendin e njëjtë e ka një pikë të akupunkturës. Dikon janë prafërsisht 360 pika,
në trupin e njeriut dhe janë të rendisura. Të rënditura, dhe të caktuara? Po, në 12 meridiane vertikale dhe 2 meridiane horizontale. Në të kemi të gjithë të njëjta? Të gjitha të njëjta, se cili njeri në botë, i madh i vogël, në vendin e njëjt e ka pikën e akupunkturës, i cili në përmes të sistemit nervor, lidhe drejt për së drejt me trurin, dhe mandej në përmes trurit shkon një enzim, apo shkon një refleks, apo shkon një lloj rrymë shumë e vogël, dhe e stimulon atë organ për me u qetësu dhimbjet, pse jo edhe për me u mjeku. Dhe përmes pikave gjendën, domethënë ato pikat që sigurisht punohet dhe bëhet ndikimi. Po, ndikimi, stimulimi i atyre pikave të akupunkturës. Mm-hmm. Edhe sot kjo teknika më e re, elektropunktura. Janë pikat e njëjta që është para 3-4000 vite, të cilat përdoren me gjylpana të arit, të argjend, lidhen një rrym shumë e vogël, rrym digital dhe stimulohen ato pikat të akupunkturës dhe kështu që vjen deri te lehtësimi i dhimbjeve shumë më shpejt apo i mjekimit. Ju i keni studiuar këto? Po i kam studiuar në Norvegji dhe jam i certifikuar, kështu që pastaj kam filluar me hulumtu edhe më tepër. Si vendosë doktor me u marr me këtë pjesë, me këtë punë? Po, hulumtu çysh para 23. Para 23 viteve kur kam shkuar në Norvegji nuk ma pranuan diplomën e universitetit të Kosovës si elektroinxhinier. Dhe më desht me studiu diçka dhe shteti, ma ka pagu shkollimin, kështu që kam pas edhe për para interesim shumë, për vetë faktin se edhe gjyshi, i im ka qenë një ndër si mjek popullori cili ka pas një obor, një obor të madhe, aty ka pas shumë loje të luleve, të barnave, të cilët i ka përdor në për shtëpia, në për familje, kështu, në për familjar, për loj smundje. Dhe të janë kujtuar ty, pas taj edhe ti ke fillu? Po, edhe unë kam fillu, kam ledzu shumë, duhet me ledzu shumë, duhet me hullumtu shumë, në 5 gju kam hullumtu dhe i ledzu i vazhdim. Në 5 gju, në cilat gju, doktor? Shqip, normal, numër një, pas taj turqisht, anglisht, gjermanisht, norvegjisht dhe serbokratisht. Në të gjitha këtu gju i flesni? Po, po. Duhet njëri me ledzu shumë, keni shumë dyer apo dritare në botë që i përdore shumë e shumë metoda alternative për mjekimet e ndryshme të smundjeve të ndryshme. Do të thotë mirë kishte me qenë se cili nga Kosova, se cili shqiptar, pak ma tepër me studiu, me hulumtu dhe me i ik medikamenteve të cilat kanë efekte anësore. Do të thotë bëtë fjallë për një qëfar e do ilaci i cili ka vetëm dobi. Bëtë fjallë për fitoterapinë, çfarë do metode alternative me gjylpara, me akupresur, por gjithsesi larg sa më larg kimioterapive apo kimikateve të ndryshme të cilat janë më lirisht me deklaru se janë helme për organizmin e njeriu. Mirë po, mjekësia moderne nuk ka tjetër, bazohet në një shkencë. Nuk më pëlqen pas pak, pse unë mire me fakte, mire me rezultate të cilat i kam nga pacientët të cilat janë mjeku me këto metode alternative dhe sot janë shëndosh e mirë. Po. Cila është mjekësia islame, që ka fa lidhje me mjekësin alternative? Po edhe mjekësia islame... Apo me këtë mjekësin? Po, mjekësia islame ka traditën dyku 1400 vite dhe bëhet fjalë për një metodë, për shembull hijame. Hijami është një metodë shumë e përmendur botë, me sigurisht keni pa dhe sportistat të cilët i përdorin këtë metodë për pastrimin e gjakut nga helmet e ndryshme, nga qelizat që vdesin gjatë çarkullimit të gjakut në trupin e njeriut. Dhe hijamia është më në vërtet një mrekulli për shumë e shumë sëmundje, i cilive që ka zbrit, i ka zbrit faktikisht Muhammedit a.s. i cili të cilin e kanë porosit banorët e qiejve, ata janë engjujt, e kanë porosi që kur të zbret në tokë, që ka shku 7 palë qiej naltë, në atë kohë, në kohën e mirajit, dhe kështu që kanë porosi që kur të zbret në tokë, me e këshilu, me e praktiku hijamen, një mjaltin, përdorimin e mjaltit, edhe mjalti është i bekum, edhe është një metod tjetër, është një metod për mjekimin e helmimit të gjarmit apo të akripit, ajo është me një pjesë metal të skuqër, e qesin në atë vend ku e ka kapshu gjarpri dhe bëhet një lloj intervenimi aty për aty.
Mirë po, metoda e tretë është e vëmshme, për atë edhe i dërguara ju, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka përdorë, në më të ka përdorë hijamen nëmër një dhe mjaltjen. Për posë mjaltit edhe hijamet, ne kemi edhe në Koran, kemi edhe në libra tjera të shejta, kemi shumë metoda tjera, pëmët, frutat, lullet, farët e ndryshme, si kur përshamë dhe i farëve të zeza, vetë farët të zeza, janë mendë vërtit mrekulli për shumë e shumë sëmundje. Të flasim tash pak për pacientin e parë, kur e kemi pasat, ku ja i kujtohet, ta na tregon pak si ndodhe. Pacienti i parë ka qenë antari i familjes. Mendë vërtit. Bile, bile, kam fillu unë vetë, unë që 9 vite e pi vajgori. Këtë vajgori cilë është derivat i naftës, se kom hullum të shumë, do më thonë edhe nga studimet e më pashmet për të elektros, kom studu për kimin, kështu që e di çfarë substance është, që 9 vite kanë fillu me e përdorë, normal që janë partë mitë familjes, kanë qenë pak skeptik, kanë janë frijuse, po shkullën që është helm, mirë po si shqitet helmi, haptas në gjithdo shqitore. E se, që ka patë antarë familjes, që kanë konte? Vetëm nga kurioziteti, vetëm nga kurioziteti ta provoj. Nuk ka qenë mirë vetëm ti? Lirisht s'kam asnjë shqetësim, asnjë problem, thjesht nga kurioziteti ta provoj, kur e këshilloj dikon me e ditë që çka mundet me reagu. Si ndikoj të antari familjes? Nuk ka ndiku asesi, unë s'kje jeshte pi nga 2-3 muaj. Të antari familjes ka qenë pacienti parë, aty atë dole me parë. Po, shoshja, bashkëshortja ime ka qenë. Qka ka pas bashkëshortja? E bashkëshortja ime, ka vyt dikon 4-5 vite me ubin, se me dërtet është ilaq universal. Qa ka pas ajo përshë? Kur gjithë ka pas. Aha. Si është ajo përpare, ka pas një migrenë, edhe atë ja kom largu. E ke largu migrenë? Migrenë e kem largu me një metodë krejt jetër, me bioenergji, me vendosin e duarve. Edhe tani ajo nuk ka migrenë. Edhe migrena ka shlet shërohet, mjekohet? Mjekohet. Vetëm me vendosin e duarve? Janë disa metoda me anën e bioenergjis, me anën e përdorimit të gazit, të llamave, me anën e akupresurës, elektropunkturës, edhe me anën e hijames. Hijame vendosen kupat në pjesën e kokës dhe largohet gjaku i kesh në ato vene dhe është metodë shumë e dobishme. Por një që ka dhe metoda tjera, si kurse... Pas taj pacientit tjetër, si të besu aty? E normal kam shoqëri shumë atje në Norvegji, kështu që kam fillu dal nga dal, me bisedu me ta, për çfarë do shqetësimi, për çfarë do dhimi, kam propozu me e pi një lugë. Mjafton vetëm si një lugë. Shumë thjesht, shumë le. Një lugë e mes me sheqerit, gaz, me një lugë mundet me kombinu me vajnë e farave të zeza, apo me vaj ulliri, apo me vaj kokosit, me çfarë do vaj mundet me kombinu, edhe kështu që prit një pak, edhe dal nga dal, fillon mjekimi, fillon lehtësimi i dhimbjeve, fillon lehtësimi i shqetësimeve të ndryshme. Dikon edhe psikikisht sa i përket edhe depresionit apo pagjumësisë. Është me dërtet mrekulli përdorimi i vajgurit. Edhe sa pacientat kujtohet që i kemi ku? Për momentin, në mobil kam vetëm i logaritë, vetëm ata me kancer dhe me tumor. Janë ma tepër se 1400 pacient. Ma tepër se 1400 pacient? Ma tepër se 1400 pacient mu kanë lajmëru me falenderime që janë mjeku komplet. Normal që i kam kërku edhe rezultatet e fundit nga mjeku, analizat faktikisht, i kam dalë perfekt edhe vetëm ato i logariti. Për ndryshe me diabet ka me mija e mija ma tepër, pastaj me shqetësimet e veshkëve, sikur se për shumë dializ, edhe aty ka shumë, edhe në dializ, po, edhe ata me dializ, për 4-5 muj, tu e përdorë vajnë farat të zeza, bashkë me gazin dhe qajnë magdanozin për shumë. Sot janë ata shëndoshe mirë dhe nuk përdorin dializ. Të më thëmë dializa është fazë e fundit e rëndë për sundje veshkave dhe ke arritë dhe atë me mjeku? Ka arritë gazi faktikisht se gazi është me ndërtit një mrekulli që e bën i rigenerimin e qelizave të veshkave. Njëkosisht edhe problemeve me mushkri e bën pastrimin e mushkrive dhe mjekimin e mushkrive. Tumore të ndryshme, kancerit të ndryshme, fillon mas pari me nikotinën, po flasë për duan pirësit, nikotinën me pastru nga alveolet e mushkrive, dhe pastaj vjen deri te mjekimi. Ka mundësi për shembull që duan pirësit që ka qenë më herët, 2-3 ditë me pas kelbaz edhe me pështy gjak. Mirë, po ajo është shenjë e mirë, ajo do të thotë se mushkrit kanë fillu generalisht me o pastru nga
nga tymi i duhanit. Vajgure, kush e solli vajgurin, si me gjetë? Vajguri, se ku të me përdora, keni ndo një licenca? Vajguri daton mati përse 930 vite. Vjen nga koha e Persis lasht, atëherë në atë kohë, para 930 viteve, një mjek ka fillu me e përdor vajgurin tek pacientët. Dhe ka pa që më ndërtit ka fillu me reago shumë mirë, shumë pozitivisht, me i mjeku dhe mandej ka zbrit dherit e në atë kohë mbretëria ruse, kanë qenë shumë shtete, dhe sot e asaj dite rusët në për spitalet e shtetit e përdorin vajgurin për mjekimin e shumë së mundjeve. Në spitalet e shtetit? Në spitalet e shtetit. Ka arrit deri te Austro-Hungarezit, ka arrit edhe në kohën e Perandoris Osmane, edhe ushtarët e Perandoris Osmane e kanë përdorë për 500 vite gazin, do të thotë nga 2 javë, nga një lugje kanë dhënë çdo ushtar me pi. Në atë kohë s'ka pas antibiotik, s'ka pas vakcina, gazin e kanë përdorë për me e mirë mbajt shëndetin një njeriu, dhe kanë arrit me dërtet një qëndrueshmëri të shëndetit. Pastaj edhe Hitlerin, luftën e parë botënore, luftën e dytë botënore, ushtarëve ka dhënë gaz, dhe kështu që sot gjermanët, zviceranët, edhe në Austri, mjekët, stafi mjekësor, farmacistët, popullata me shumicë, e përdorin gazin. Si preventiv, si parandalim e shumë sëmundjeve, pse jo edhe si shërim apo si mjekim i kancerit, bile kom raste shqiptar në Gjermani, i cili është mjeku për 2 muaj e gjys nga leukemia akute. I kam të gjitha shenjën. Leukemia akute, po. Do sot mrekulli edhe i javlen që të gjithë shqiptarë mi javon me dije, kudo që të jenë, e meritojmë edhe na, me u mirë, me u luftu pak ma tepër, edhe me përdorë gazin për shumë së mundje. Edhe në Afrikë, në pjesën qendrore të Afrikës, keni shumë shtete ku mjekët e mjekësisë moderne i këshillojnë pacientët me përdorë gazin dhe me të vërtet, po kanë dobi. Doktor, në Kosovë nuk është se të njohin shumë, por në vendet të ndryshme, nga cilat vendet të kontaktu njerëzit, pacientët? Komplet përëndimi dhe Skandinavia, si kurse edhe shtetet e bashkuarët Amerikës. Kemi shumë shqiptarë në shtetet e bashkuarët Amerikës, në posuese në gjdo shtet, nga 50 shtetet e shtetet e bashkuarët Amerikës, kemi shqiptarë të cilet më të përse 3 vite e përdorin gazin thjesht për shumë së mundje. Pse jo, edhe janë mjeku shumica nga ata, nga kancerit e ndryshme, nga tumorit e ndryshme, nga diabeti, sepse në Amerikë dihet se në vërtet mjekimi është shumë i kushtueshëm, dhe kështu që e kanë gjetë metodën shumë të lirë, shumë të thjeshtë, dhe gaz të suksesshme. Lamp oil, thonë gjuhën angleze, kështu që e përdorin. Pse jo, ata e përdorin edhe një shprehje tjetër, kerozin. Kerozina është i njëjtë plotësisht me gazin, apo me vajgurin, apo me lamp oil, apo me parafinën. Edhe parafina është 100% substancë e njëjtë. Pra e keni edhe vazelinën, krem i cila përdoret për shumë mjekime të ndryshme të varëve të hapëra. Keni shqetësime të ndryshme në lëkurë, sëmundjet e lëkurës, dhe kështu që e ka gjetë përdorimin në çdo krem të kozmetikës, bazë e kanë vazelinën. Vazelina është faktikisht në gjinit të ngurtë, mirë po është faktikisht si substancë, është vajguri. Doktor, pacientët që të kontaktojnë, njerëzit që të kontaktojnë në botën përëndimore dhe më gjerë, a janë shqiptarë shumica apo të huaj? Ka edhe të huaj. Kam pacient gjerman, kam pacient zviceran, norvegjez, suedez, kanë të cilit, kanë shoqërime me shqiptarët dhe i kanë të reguja, kanë përcjellë këtë metodë alternative dhe sot nga dit janë mjeku për 2-3 muaj dhe nga kancerin, nga shumë sëmundje tjera, janë mjeku me sukses. Kam edhe Sloven, se dhe qëtë deshna me ju cekë se në Ljubljanë të Slovenis, që 3 vite, zyrtarisht mjekët e mjekësisë moderne, onkologët pacientëve i japin gaz. Pacientëve i japin mrena 2 ditëve deri sa i javojnë të gjitha analizat.
dhe onkologu e këshillon pacientin me shku në shtëpi, me e ble një litër gaz, gjithkun ka, dhe me fillon në shtëpi me e pi gazin, do të thotë nuk ka nevojë as për kimioterapi, as për imunoterapi, as për ndonjë rrezatim apo ndonjë intervenim kirurgjik. Dhe njerëzit në vërtet mjekohen në për shtëpijat e tyre, tash 2 vite edhe në Maribor, mjekët e mjekësisë moderne e përdorin këtë metodë alternative, do të thotë me përdorimin e gazit. Kjo është mrekulli. Se janë në spitale sigurisht e tash. Pa problem. Po tek në Kosovë, a ke dëgjuar? A ke diskutuar me mjek kosovar? Kam kontaktu me një shef të onkologjisë të repartit këtu në Prishtinë. Herën e parë para 3 viteve nuk kam gjithë mirë kuptim, mirë po pas një viti e kam pyet dhe është pajtu me këtë metodë, mirë po mjekësia moderne këtu pak na kufizon. Mu nuk po më pëlqen këtë kufizim, pse mos me e pranu mjekësin alternative? Pse mos me i pranu faktet, realitetin, pse mos me pranu suksesin e mjekimit me vajgurë? Doktor, a na tregon për raset me kancer që janë shëruar, për cilat rastet e kancereve bëhet fjalë më shumë, ku kanë qenë lokalizuar apo? Për të gjitha rastet e kancerit. Të gjitha rastet e kancerit. Për të gjitha rastet e kancerit. Më shumë çka ka dominuar më shumë ti? Po dihet mëlçia, lukthi, zora e trash, gjithsesi. Pse jo edhe tumoret e ndryshme në tru? Pse jo edhe tumoret në tru? Tumoret në tru, po edhe tumori apo kanceri të egjilit tek femrat. Është shumë aktuel. Dhe i ftoj të gjitha femrat që ta përdorin këtë metodë dhe ato do të binden për suksesin e gazit. Ata kanë me pas përfitim, jo unë. Po kancerit të mitrës, po ke pas rase me edhe kancerit, qafa e mitrës, cistat të ndryshme, mioma të ndryshme, polipet të ndryshme, të gjitha ato anomali në organizmin e njeriut që formohen, dal nga dal fillojnë të zvoglohen dhe zhduke në një formë të mrekullis me përdorimin e gazit. Dhe, dhe më thonë, këto raste kanë rezultuar me sukses? Me shumë sukses, bili kam rezultate që edhe ja kanë caktu një operim për amputimin e gjirit, apo për intervenimin në mëlqia, apo në pankreas, dhe i kam thonë, kërkon nga mjeku familjar, apo nga onkologu, apo nga kirurgu, kërkon një muaj, apo dy muaj, me e përdorë një metodë alternative të në shtëpisë, se ki obligimi të rgu qka, kërkon një muaj me dhanë, që ashtu se ashtu operimi aty është, e kanë përdojnë një muaj, apo ka raste një muaj e gjithë dy muaj, dhe kur kanë shku një ditë për para operimit, terminin që e kanë pas, miku e ka kontrolu, është befasu, dhe e ka dërgu në shtëpi. Ka thonë, ti nuk e nevoj me u operu, si faktikisht, ose ashtë... Dhe për një muaj, doktor, ka pas efekt? Për një muaj, për dy muaj, për një muaj e gjysh, ka pas efekt, kështu që njerëzit, po flas për një numër të konsiderushëm, nuk ka pas nevoj me hy në operim. Dhe për ka qëko të shkurt? Po, për ka qëko të shkurt. Gjendje të rënda? Po. Se zakonisht, kirurgët e kanë pak edhe një loj interesi material, që mundohen, gjdo pacient me marë sa ma shpejt, mirë po, nëse ai pacienti pak është i durushëm, e përdor këtë metodë dhe një muaj, dy muaj. Shumë shpejt fillojnë shenjat e përmirësimit. Shumë shpejt fillojnë shenjat e përmirësimit, mjekimit, kështu që kirurgu faktikisht largohet dhe nuk e operan pacientin. Në që nga shumë rëndësishme që ne nuk e kemi ditë. Shumë. Por rastet e tjera, që ke pas raste në atleta, a ka pas raste kur nuk kam pas shumë sukses në këtë përdorime? Tash mu vjen keq me thonë që 100% kanë pas sukses. Vetëm koha është në pyetje. Me mija e mija shqiptarë që e kanë përdorë, mas pako një apo dy dobi kanë pas. Pra, kemi shumë raste ku një pacienti ka disa sëmundje. Dhe shumicën e atyre sëmundjeve, brenda një kohë shumë të shkurtër, është mjeku. Dhe kam gel për shembull edhe një muaj apo edhe dy muaj me e përdor dhe komplet të gjitha shqetësimet, të gjitha smundjet janë mjeku me shumë sukses. Do thotë normal që nuk garantojmë 100% për sukses, mirë po me kohë vetë pacienti e shese me vërtet i avlen me përdor këtë metodë dhe pak
të jetë pak i durushëm, me kohë dhe ka me pas mjekim. Për pas, tash për pas plakjes dhe vdekjes, ato në skemë në nësë. Ajo është diçka në proces. Sigurisht, në po flasim për diçka që kemi mundësime. Për mjekim, në po flasim për mjekim, mjekim, për saj përket mjekimit, me në vërtet është mrekulli dhe shumë e shumë shtetin në botë e përdorin. Do shta shumë popoj e përdorin në një farë forme fanatike, nuk i tregojnë tjerëve. Për këte, unë pëmundohem që të gjithë shqiptarëm ja ba me dije, transparente, jam i vetëm shqiptarë në botë që publikisht, po e promovoj përdorimin e gazit. I vetëm shqiptarin. Po. Edhe me të vërtet, të gjithë ata që po e përdorin, po falenderon, edhe unë normal që po kam edhe mati për vullnet në vazhdu. Në thë Norvegje keni mundësine mirë që nuk ju pengon shtetin në këso gjana, sepse në Kosovë disa mjek të mjekësit alternative po ankohen, sepse nuk po lejohen të merën me këto produkte bimore. E po, unë në Norvegje jam certifikuar për mjekësit alternative, kështu që Norvegjezet janë ashtu se ashtu, i përcjellin mjekësit alternative në botë, kinezve, hinduzve, shtetet e tjera, arabve, pse jo, ka shumë, po thuja se çdo popull e ka një metodë alternative të mjekimit. Edhe në shqiptarët e kemi. Për shembull, nëse kemi të devijuar apo larg vendit kthiza, atëherë kemi metodë që shumë lehtë, shumë thjesht, e qesim kthizën në vend dhe shumë probleme shqetësime të ndryshme, sikurse te moshkujt, ashtu edhe te femrat, vjen deri te mjekimi i suksesshëm me një metodë shumë të thjeshtë. Kështu që këtë metodë, për shembull, ndoshta kinezët nuk e dinë, por ne shqiptarët e kemi këtë metodë shumë të suksesshme. Kemi raste ku në Suedi apo në Perëndim e kanë operu pacientin, të cilët i ka ikë thiza nga ka qenë në një peshtran dhe faktikisht ai ka ra në shtrat. Do të thotë faktikisht nuk kanë pas sukses, vetëm mati për ja kanë këtë sugjendjen. Mirë po, na me këtë metodë, me një metodë shumë të thjeshtë, e qesim kthizën në vend, për pas kthizë janë edhe moshkujt e barkut, lukthi dhe komplet organet e mbreshme të cilat gjenden në atë zonë. Ne takuam pacientën nga Kosova me inicialet KZ, e cila rëfen suksesin e saj nga rekomandimet e doktor Erxhanit. Në prej cilës smundje keni vujt? Kom vujt prej gjandës siroide. Edhe? Edhe, ka qenë kancer, jam operu. Mirë po, kanë metë aty edhe një njëjet limfatike, cilat mjeku nuk i ka operu për arsyra që a i ka thonë se s'ka pas, nuk kom dit, kom bo operacion ato që a kom pa. Mirë po, në Shqiprim kanë thonë që shi ka mbylla i operacioni, kur ti kini e limfatike, dy nanën e maj, dy në djetën dhe janë malinje dy. Atere kemi pyt mjekun, po shtarë për fundim që a i ka bo vetëm ato që a ka pa e ka ek gjandrën, po një njëjet limfatike kanë metën fëtë. Pas operacionit kom shku në radiodozimi që nuk botë në Kosovë, kom bo në Shkup, kom vazhdu 2 muj, 2 vjetë në Shkup, gjdo 3 muj me ma këshur gjendjen, si po shkon puna, ma di kom bo sindigrafin, për me pa që ajo gjandra, ma lidje që ka qenë, sa ajo nuk u zvogleke. Edhe mjek jam tha, duhet mi bo dhe një sindigrafive, po kur e këshur i tha jo, që shkon me ndu nuk është. Faktikisht këshe e ka djekë, radiodizimi, sa ajo është, ato jo kemikate. Kjo punë është mas 2 vjetëve. Mandej, mas një ehos, tha po shodi qka tjetër, dhe dush me marrë dërgjen. Mas a këtoj ditën, po kjo mu mboni shumë për shtypje, po shodi qka tjetër mas 2 vjetëve. Pas dhe më thënë 2 vite jeni marrë me këtë? Jemi marrë zdo tre muj, jem shku, kom bo eho, kom bo analiza, edhe në fund dulë që po shodi qka tjetër, edhe tash ke për mu ke këri diçka e ma madhe se tjeri që atyre që i pata. Po ma ndihë, ma propozun gazin, vajgurin. Do mi keshat mija. Edhe unë e thash, po për provoj, bisedur me doktorin Norvegjik, ta e kishin të njopshëm. Doktor Erxhanin, ajo që ma propozoj e kish shoku i babës. Edhe foli me ato, ja të regoj rastin, ja të regoj diagnozën, ma ndihë mur doktori, tha ma jep, pacientën, foli adhe une. Dhe mi anis me pi gazin, më njëzë dhe në mramje, edhe vajnë e farave zeza. Unë e prej aty, e porosita me ma pru me post, online, ma pru në të njësit edhe unë e filova. Prej korikit ishte dikun janari.
5-6 muaj që kisha pionë vajgurin. Gaz. Po gaz. Edhe kur e boni, ma boni e kanë tha dush me ardh, mi bo punktimin në spital. Pa pare, se i tregova që kom pas shko për argjimi, kështu po isha tash në pension. Shkova e bona punktimin edhe dul, biopsin e qunë më ndehe dhe mas 3 ave kur e marë biopsin, referenca dalin që është tumor. Tumor. Qaj në dusi malin dhe me thonë tani është ndru në tumor. Edhe parametrat ishin, qësh më ka dhona jo me eho, 17.7, dhe me thonë e gjatë, e gjanë dhe trashësia. Edhe këtu, që ato parametra këta nuk një dha, nuk e di, kur më kanë bëhe, nuk kom pa parametra, po faktikisht, referenca dulën keqë se përshkon ka tumori, pa në realitet ishë formu tumor, biopsi. Edhe në biopsi, ma ndi, unë e shkoj në, ma ndi, më thonë, shko bënë rezonansën, shkoj rezonansën, zderë kur gjo, nuk shijet kur gjo në fytë. Ma ndi, vinë në nukleare, nuklearja, hajde me shku tani në onkologi. Kjo pëse procedurë në zarë, gjithë gjati për janarit që shkova e bona e, unë e biopsin e dere, korek. Dere në korek, unë e gazin e argjova në dikunën shkurtë dhe në të marsi. Masi më dullë të marë e argjova dhe më në ndërpreva. Nuk bisedova me mjek i Norvegji, po mu më kujtë su gjendja. E kërkova një mjek me shkun privat. Shkova ta i mjeku, a e po, tha duhësht, tha më bo operacion, prej fytit e deri ma zveshit, thash qush doktora dhe njerë mu prej qashtu kreta, thash unë e kure kom bo gjandrën, thash nuk shihet, tha po kjo është thash operacion dhe mi pastru kret një jet limfatike. Thash, po pak mu duk që dija, di mu prej thash edhe njerë. Pa dola, thash doktor, dhe gjohemi prape caktojim datën. Dhe thira një ditë caktova me 16 të turë. Dy ditë para se me ardhë koha, unë isha vetën dile, se unë nuk isha dhim. Pasha e ta thiri mjeki Norvegji t'i tregoj, e bisedova me doktor Erxhanin, kjo tha, a ke ndërprej, a i tupi gazin, e kom, jo, thash e kom ndërprej kur, thash qashtu ka marë, se tha, e pse, pse e ke ndërprej, thash po dullë t'u marë, që me pita është gaz, thash po pse vre ki me për nuk thire, thash unë e kom caktu terminin më bë operacion, më thash s'kom shkohet. Ta njësja pje e gazin, e ma ndi shofim a dush më po operacion, a s'duhet. Mas dy ditve, kur dure, kur odesh në shku operacion, më ne vish fillova gazin. Prape porosita online, ma prun, që atë kësa i kohë, gjitha këto që i spjegova, jo më konë shumë keq. Kur a fillova gazin, prape mora vetën, e mora forcën, po kur fulla me doktor Erxhan, ja fillova gazin, prej të torit e deri tash janë dikun 6-7 muaj, unë e prapë jo mirë. Je mirë. Prapë s'kom, do me thonë, kur nuk e kom pi gazin, unë e kom pas shumë, jo më smunë ndërko, kur fillova me pi gazin, fillova me marë vetën, kisha dhimbje të kombe, kur e shë, nuk po të shimë kombe, lodhje, të shë kjo, kjo shumë është keqë. Dhe diçka tjetër e në duke përdorë, pasta jo? Unë e përdorë, që kjo është gazi, që e përdorë, Lujnë të përdorë këto e ndër, që të ditë? Po që kjo është pitetori që ka qenë diri këtu, edhe fa vajnë e farave zeza. Edhe vajnë, edhe me këto dyja ti e shumë mirë. Unë jam shumë mirë. Dhe me rekomandimet e doktor Erxhanit. Doktor Erxhanit po, se doktor Erxhani ka thonë mosën dërprej gazin. Se, unë e pi tabletën për gjandët tiroide, pa jo ka efekte ansore. Një prej efekteve ansore është të marë, pëse u do të marë? Që mund të qky pëse u do të marë, më formu për terapisë që pa krynë funksionin e gjandrës. Dhe pas ta ti ke bo analiza, tash je mirë, po vazhdo në këtu? Tash jo mirë edhe tash unë nuk mendoj më bo kur operacion, sa të kom jetë kështu. Kështu ke me vazhdo? Se me shku unë më bo operacion. Dhe pëndi eshti mirë të ne? Unë pëndi na mirë, unë së kom pëdhim, ajo është... Terapi tjetër nuk përdojë? Ajo është aty, jo. Përdojë edhe leksion kurbi me plejtë e kom një gjysë. Gjumit? Po, një pikë. Ato e kom pi të Lizanit, pi 2008-ve kur më ka marë, ma kanë preferu ato, edhe ato e pi kur të dupe flejtë. Qa jo këshullën të grave, vajzave? Unë e grave ju preferu, unë e kom përnë me shumë njerës që kanë pas probleme me gjandrën, kom thonë provoni, mos t'ju shëndrotë në kancer,
se kancer gjandra tiroide shëndrohet vetëm 4%. Doktor Erxhani më ka thonë kur qysh mos më ndërprej. Edhe unë që s'po i ndërprej, e kam gjendjen mirë, nuk kam ashtu kputje të kombe të ecë, që të isha për zona diku. Erdha për me dhonë signal njerëzve që kam probleme me gjandër, para se me ardhë, të keqësim e gjendjes të operacioni, le ta provojnë gazin bre, me piqe e dytë, shishe e dytë. Nuk është si oj, po nuk është dhe e fështirë. E pi, kur du me prerë, e pi edhe kur të qona në mëngjez, edhe nuk është kur gjo e dabshme, po është efektive, por mos me ardhë dhe të operacioni edhe të kanceri që shka ardhë gjëndja jeme. Kështu që kisha propozu femnat më stutën, le ta pijenë, dam nuk kanë, kanë dobi, por mos me ardhë dhe të ma keqja. Kur desim e kena, kur shku me kena me dhe.